Në delir nga e vërteta që prej 30 vitesh nuk është prekur nga drejtësia edhe kur ka vrarë masivisht, e me synimin për të mos u prekur as tani që është palur non grata e janë rihapur dosjet, Sali Berisha ka vendosur të përdor protestat si mjet kërcënimi. Shans riciklimi nga Departamenti Amerikan i Shtetit nuk ka, mbasi ambasadorja Jurikim dhe dy zyrtarët e lartë Amerikan, Karen Don Fry dhe Gabriel Escobar, ja kanë bërë të qartë që nuk do ta njohin e takojnë as nëse bëhet kryeminister. Mbështetje nga partnerët politik perëndimor të BE-s nuk ka. Afro 80% e deputetëve të PD-s nuk po i shkojnë mbrapa, ndërsa shpresë për të trembur sa të mundet e këtë mundet ka vetëm revolucionin. Pushtet nuk ka dhe nuk mund të marrë dot, sepse shqiptarët nuk e votojnë. Fakt që e tregoi 25 prilli 2021, kur në krejt qarkun e Tiranës, nga Kraba në Vor, Kamës, Kavaje deri në Rrogozhin, Saliut i dhanë vetëm 6600 vota, megjithëse ende nuk ishte shpallur non grata. Për qëllimin që ka në këtë situatë të vështirë me drejtësinë, kur s'pak ka nisur aksionin goditës, Sali Berishës nuk i bëjnë pun takimet, konferencat e shtypit, broçkullat e Evi Kokalarit në Facebook, sokollimat në parlament, samitet në Azerbajxhan dhe urimet e mikut Viktor Orban të Hungarisë. Prandaj Sali Berisha do filloj me njëherë protestat në logon e PD-s, për të cilat u bëri thirrje gjithë shqiptarëve t'i shkojnë në sheshe e të blokojnë rrugët, pa çka se e di që nuk do t'i shkojnë as anëtarët e shqupit, mbasi nuk janë më me mendjen e 14 shtatorit 98. Jo se në Shqipëri nuk ka krime, nuk ka krizë ekonomike, korrupsion, varfëri, papunësi, largime masive nga vendi, çmime të larta abuzive dhe lukse shpërfillje nga kasta qeveritare. Por sepse këto kriza janë maska e kauzës personale të Sali Berishës, që nuk bëhen për të shpëtuar prej tyre, por që të shpëtoj Saliu nga sekuestro dhe prangat, duke krijuar një ushtri për veprima fatgjat kaosi, me cilën t'i bëj karshilëk dashit dhe drejtësis. Fakti që protesta do t'i filloj më shtatë korrike, jo në muajnë shtator, si që vendosëm bashk me çiftin Meta Kryemadhi, tregon se Sali Berisha ka informacion që mund të shkojë te 7 penxheret para fillimit të vjeshtës dhe një vjetorit të përjashtimit nga Partia Demokratike. Shenjat e para të kësaj frike plakut non grata ja ka dhënë Spaku, me marrjen në hetim për dosjen kompleksi Partizani, por edhe për të birin me dosjen Çes dhe nëpërmjet Fatmir Mediut, gjykata speciale me rigjykimin e dosjes Gërdeci. Si ish president dhe ish kryeministër non grata për korrupsion e pengim të drejtësisë, Sali Berisha e di mirë që është një nga politikanët e përfshirë në urdhrin e presidentit të SBA-ve Joe Biden të datës 8 qershor 2021 për të sekuestruar dhe çuar në burg. Ashtu si që di dhe e ka parë me homologët e ti Mubarak i Egjiptit, Hernandez i Hondurasit dhe të tjerë, se drejtësia amerikane e ka plepurin me qerre dhe të gjykone të qonë të 7 pëngjeret edhe nëse je 100 vjeç. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.